Presidenti Ilir Meta është gati të dekretojë një datë tjetër për zgjedhjet vendore nëse politika bie dakord. Pas propozimit gjerman për shtyrje të zgjedhjeve dhe dialog pa kushte ka ardhur dhe reagimi i kreut të shtetit, i cili për zgjidhjen e krizës thotë se po ofron edhe mandatin e tij si president. Ilir Meta është gati të ndryshojë datën e zgjedhjeve. Në mesin e krizës politike që me kokë fortësi po mohohet, thotë kreu i shtetit, është gati të dekretojë një datë tjetër për lokalet. Jam i gatshëm të rishikoj dekretin për caktimin e datës së zgjedhjeve vendore dhe të dekretoj një datë tjetër për zhvillimin e tyre, në përputhje me vullnetin e shprehur të palëve politike për të garantuar unitetin e popullit dhe parimet bazë të bashkëjetesës demokratike që rrezikohen nga kriza politike në vend. Jam i gatshëm unë i pari. Sakrifoj në emër të një zgjidhje. Meta ripërsërit apelin e bërë më 20 mars nga Pogradeci, se edhe mund të vetë sakrifikohet në interes të demokracisë. Mbetem i gatshëm që për një zgjidhje që i shërben interesit më të mirë, stabilitetit dhe demokracisë së vendit, të vendos në dispozicion edhe mandatin tim si presidenti i Republikës, nëse palët të gjykojnë edhe këtë element si të rëndësishëm për një zgjidhje gjithëpërfshirëse, që do t'u jepte qytetarëve shqiptar të drejtën për të zgjedhur edhe presidentin me votën e tyre të lirë. Duke mbështetur ofertën gjermane të një dite më parë për të ndërmjetësuar krizën, numri 1 i shtetit shqiptar i bën thirrje politikës. Të ndalojnë hartimet publike justifikuese dhe të angazhohen me sinqeritet dhe përgjegjshmëri për gjetjen e një zgjidhjeje sa më të shpejtë dhe të qëndrueshme. Si mund të arrihet shtyrja e datës së zgjedhjeve dhe cilat janë mundësitë e presidentit? Aktualisht kreu i shtetit është i ngushtuar mes dy kufizimeve, atij kushtetues dhe atij të kodit zgjedhor, por dakordësia politike shpesh ka treguar se është e aftë injorojë çfarë ka miratuar vetë. Motivi pse presidenti Meta kërkon dakordsinë e palëve për të shtyrë datën e zgjedhjeve është i lidhur ngushtë me kufizimet ligjore në të cilat e ka vendosur atë kushtetuta dhe kodi zgjedhor. Libri themeltar i shtetit sanksionon se mandati të zgjedhurve në pushtetin vendor është 4 vjeçar. Ai ka filluar më 10 gusht 2015 kur KQZ shpërndau zyrtarisht mandatet dhe përfundon më 10 gusht të këtij viti. Pikërisht kjo datë përbën dhe një prej barrierave për sa i përket datës së zgjedhjeve. Nga ana tjetër, kodi zgjedhor përcakton qartë se zgjedhjet në Shqipëri mbahen në 2 periudha, atë nga 15 marsi deri më 30 qershor, si dhe nga 15 shtatori më 30 nëntor. Data e dekretuar nga vetë presidenti Meta është në limitin e fundit të periudhës së parë zgjedhore. Kjo përbën dhe barierën e dytë ligjore që ka përpara presidenti Meta, pasi ka përcimin e periudhën e dytë zgjedhore, atë të vjeshtës, do të sillte shkeljen e 10 gushtit dhe limitit kushtetues të mandatit 4 vjeçar për kryebashkiakët. Për këtë arsye, presidenti kërkon dakordsi politike përmes vullnetit të secilës mund të ndryshohet kodi zgjedhor. Një dispozitë tranzitore do të mundsonte shtyrjen e periudhës aktuale zgjedhore apo edhe injorimin e saj. Kështu do të mund të kishim zgjedhje edhe në korrik, me mundësinë e fundit të dielën e datës 28. Kjo do të mundsonte shtyrjen e datës së zgjedhjeve pa shkelur kushtetutën, gjithnjëse aktorët me vullnet politik nuk vendosin ta injorojnë edhe atë. Ndërsa sot erdhi një letër e tretë publike nga Edi Rama për Lulzim Bashën, duke i bërë thirrje që të lërë pas frikën nga reforma në drejtësi. Kryeministri Rama nuk ofron karrigen e tij dhe as ndryshimin e datës së zgjedhjeve, por një shans, siç thot ai, për të qenë pjesë e transformimit evropian të Shqipërisë. Ndjekim materialin në vijim. Akoma në pritje të Lulzim Bashës qëndron kreu i qeverisë Edi Rama. Këtë mëngjes ai shkroi një tjetër letër të gjatë ku përveç se rifton për dialog, i kthen përgjigje dhe për akuzat e shkruara prej tij një ditë më parë. Ju e nisni mesazhin me asgjësimin e gjykatës kushtetuese dhe më atribuoni mua shpalljen hapur të mendimit se shqiptarët janë më mirë pa gjykata. E pa vërtet. E vërteta është se shqiptarët ishin de facto pa gjykata. Drejtësia ishte një mall që i falej më të fortit dhe blihej nga më i pasuri. Ju keni patur edhe eksperiencë personale lidhur me këtë fakt dhe jeni një ilustrim kuptim plot i tij. Sot Shqipëria është e vërtet, po nuk e ka ende funksionale gjykatën kushtetuese. Por jo sepse nuk dua që ta ketë këtë, por sepse trupa e gjykatës kushtetuese është fshirë në pjesën ndërmuese të saj nga vettingu. Por për Ramën halli i Bashës është tjetër kund, te frika nga sistemi i drejtësisë së reformuar. Ju jeni i trembur. Keni frikë nga zbatimi i reformës në drejtësi dhe përfaqësoni një grupim që udhëhiqet nga frika e kësaj reforme, qysh ditën e parë të nisjes së saj. Rama paralajmëron kundërshtarin se për të gjitha akuzat e artikuluara do të shihet në gjyq me Lulzim Bashën, të cilin e fton të paraqesë provat për çdo akuzë. E në pritje të mbledhjes së provave, shefi i Selis Ros e rifton në dialog. Kështu që i dashur Lulzim shkëputu nga krahët e mlefit që ta ka çuar për pambuk logjikën.
Çlirohu nga paniku i humbjes që të rish shkruar mbi ballë, mbaje për vete për plakun tënd digital frikën nga reforma në drejtësi dhe bëj atë që bën çdo udhëheqës në këtë situatë të padëshiruar, ulu në tryezën e dialogut. Shqipërisë duhen kundërshtar politik që dinë të arsyetojnë, jo kalamaj në formë burrash që luajnë luftash në dëm të saj, ndjes edhe e kalamajve për ofendimin e paqëllimt. Letrën e tretë numër 1 e qeverisë mbyll me mesazhin e qartë se as Basha as kush tjetër nuk mund të prek zgjedhjet e fund qershorit. S'keni asnjë shans të pengoni 30 qershorin të vi për ata që duan të votojnë, asnjë shans të ndryshoni qeverinë pas zgjedhje, asnjë shans të më ndaloni mua dhe Partinë Socialiste të Shqipërisë të kryejnë misionin historik të transformimit evropian të Shqipërisë, akoma në pritje. Do të vjojmë flasim për situatën politike, ngërçin politik dhe krizën politike që ka kapluar vendin prej disa javësh dhe muajsh tashmë. Në studio me mua është bashkuar eksperti ligjor Jordan Daci. Mirëservet. Faleminderit që jeni këtu. Çfarë ndodh nëse arrihet një marrëveshje për shtyrjen e zgjedhjeve? Çfarë hapash ndjek presidenti? Nëse do ishte marrëveshja, presidenti do kishte fare të lehtë. Thjesht do nxirrte një dekret 3, do të caktonte datën e re. Por unë mendoj se presidenti mund ta ndryshojë datën edhe pa një marrëveshje. Kjo për arsye se kushtetuta nuk ka referenca për sa i përket mandatit të pushtetit vendor, ka referenca vetëm për sa i përket mandatit të kuvendit që është në 165. Dhe në fakt, edhe kodi zgjedhor, kur vjen puna për sa i përket zgjedhjeve vendore, referohet pikërisht në 165. Dhe në 165 nuk thuhet 4 vjet, por zgjedhjet në kuvend bëhen çdo 4 vjet. Pra nuk do të thotë domosdoshmërisht se 4 vjet se s'bën, mund të jetë 4 vjet e diçka më shumë, mund të jetë 4 vjet dhe më pak në varësi të periudhës se kur zgjidhet për të bërë zgjedhjet. Nga ana tjetër, siç e tham, kodi zgjedhor përcakton disa afate, pra nga 15 marsi deri më 30 qershor ose në shtator. Çka do thotë që presidenti, njëkohësisht po në 165 thuhet që si rregull presidenti dekreton bën thirrjen e kuvendit të ri jo më vonë se 10 ditë pasi mbaron mandati. Pra e lidh deri diku me mandatin. Por thotë në çdo rast kuvendi vazhdon të ushtrojë mandatin deri në zgjedhjen e ardhshme. Pra e let hapur mundësinë që qoftë edhe në mënyrë hipotetike të kemi një mandat i cili shkon përtej këtij momenti. Dhe duke patur parasysh situatën, mundet me një interpretim logjik që duhet kuptojmë, mundet që presidenti të caktojë një datë të re edhe pa marrëveshje në periudhën e dytë, sepse ndryshe nga se u tha që lidhet me 10 korrikull mandati, në fakt mandati në kushtetut nuk përcaktohet fare dhe kodi zgjedhor referohet pikërisht tek mandati i kuvendit dhe me një logjik mund të kemi edhe këtë interpretim që nuk është se s'bën 4 vjet, por është brenda çdo 4 viteve. Dhe përsëri do ishim brenda këtij afati kushtetues. Por të mos thënë më tej që pavarësisht përcaktimeve kushtetuese apo ligjore që ne kemi, nëse ligji dhe kushtetuta humbasin funksionin si pasojë prishjes së ekuilibrit në një mas të madhe shoqëror, siç mund të kemi përpara një skenari të mundshëm, detyrimisht e humbet funksionin dhe madje praktika në vendin tonë ka cilësuar marrëveshjet politike si një kategori e veçantë e normave kushtetuese. Se në fakt nuk duhet më shumë vullnet politik për të ndryshuar kushtetutën se sa një vullnet që kemi parë në rastet e ndryshimeve të mëdha të marrëveshjeve. Nga sa po shpjegoni ju, duket sikur e ka disi të lehtë presidenti. Ai ka artikuluar dhe unitetin kombëtar si parim kushtetues, që vlen mbi teknikalitetet. Duhet kemi parasysh që dekreti i presidentit për zhvillimin e zgjedhjeve është një kriter absolut ligjor. Do të thotë nuk mund të kemi zgjedhje pa dekret, por edhe zgjedhje nuk mund të kemi nëse ka një dekret që ndryshon datën. Dhe kjo është e padiskutueshme. Kjo është kompetencë e padiskutueshme e presidentit. Sigurisht ka disa kufizime, nuk kemi në kushtet ideale, vetë formulimi i normave kushtetuese nuk është aq i detajuar sepse tek e fundit nuk mendohet situata të jashtëzakonshme si këto tonat dhe mendojmë për një çështje, por mendoj që ekziston një mundësi zgjidhje kushtetuese nga pikpamja e presidentit, qoftë edhe në mënyrë të njëanshme unilaterale. Po. Pra mund ta bëj presidenti këtë. Mendoj që ekziston një mundësi me anë të një interpretimi logjik dhe sistematik të vetë kushtetutës. Po nëse merret ky vendim pra në këtë mënyrë të njëanshme, a janë të detyruara pastaj institucionet se s'bën partitë politike, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet ta kenë pra pëlqimin. Dekreti i presidentit për të patur ose për të mos patur zgjedhje është absolut. Vetëm shfuqizimi i dekretit mundet që të ketë efekt. Shfuqizimi s'mund bëhet përveç në gjykatë kushtetuese, kështu që automatikisht do ishte një efekt i detyrueshëm pa asnjë lloj diskutimi për gjithë palët. Përfshi dhe institucionet menaxhuese të zgjedhjeve siç është KQZ. Nuk mund ta injorojnë. Absolutisht jo. Është një afat pra data 10 gusht në kushtetutë që thuhet se mandatet e kryebashkiakëve zgjasin 4 vjet.
ndjes, zgjasin 4 vjet dhe sipas për llogaritjeve është 10 gushti duke marrë 2015-ën, që është certifikuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Nëse nuk do jenë bërë zgjedhje deri në këtë afat pra të këtij viti, 2019, çfarë ndodh? Mandati i tyre do vazhdoj edhe sikur të kemi zgjedhje, qoftë për x arsye mund të smurët, për shembull një kandidat që është zgjedhur, po marrim një rast ekstrem. Zgjidhet, smurët, mund të përfundojë edhe në komë dhe nuk e merr dot mandatin, edhe po doj, pra nuk bëhet dot rotacioni. Dhe sigurisht ligji dhe kushtetuta nuk do merret me këtë element. Ama është parim kushtetues që do vazhdoj ushtrimin e mandatit deri kur të bëhet betimi i triut. Pra në këtë pikpamje absolutisht s'ka asnjë lloj bashllëku ligjor apo kushtetues, sepse mandatet ekzistues do ushtrohen deri në momentin kur të zëvendësohen nga kryetari i ri i zgjedhur i bashkisë. Është parashikuar pra. Është parim kushtetues. Pra, marrim rastin sikur me të vërtet kemi këtë variantin. E thash, smurët mund larg qoftë bjerë në koma. Normalisht ai se merr dot detyrën. Çfarë? Do themi me qenë se ky se merr detyrën do zgjedhë një tjetër? Fizikisht. Nëse ne bindemi që përfundimisht ai nuk do jetë në gjendje që ta marrë atë që kemi zgjedh, po kjo s'do të thotë që ne nuk do presim një muaj derisa një njeri të rikuperoj shëndetin. Pra në këtë pikpamje çfarë do ndodh? I bie që nuk kemi më kryetar bashkie? Sigurisht që ka dhe do vazhdoj mandati. Pra këtu hyn fuqi logjika dhe parimet e përgjithshme të së drejtës. Kreu i shtetit ka artikuluar dhe pjesën që ai është i gatshëm të sakrifikojë dhe mandatin e tij në zgjidhjet krizës pra të ngërçit ku ndodhet vendi. Çfarë ndodh në këtë rast? Unë mendoj se më shumë se sa të heq dorë në mënyrë zyrtare nga mandati, presidenti ka dashur të jap një mesazh për palët, duke thënë që siç unë vën në diskutim mandatin tim dhe ju duhet minimalisht të tërhiqeni paksa nga pozitat tuaja aktuale me qëllim që të gjendet një zgjidhje. Kjo për arsye sepse unë mendoj që nëse jep dorëheqjen presidenti, jo vetëm që nuk ka zgjidhje, po situata do komplikohet aq shumë sa do bëj disa herë më e vështirë për gjetur një zgjidhje ideale. Domethënë, pra nuk e shoh domosdoshmërisht me faktike me dorëheqje, edhe pse unë mendoj që ai ka mjaftueshëm vullnet edhe ta bëjë. Kompetencat e tij mbeten të ngrirë në rast të dorëheqjes? Po kompetencat e tjera pastaj kalojnë si rregull do të kalojnë tek kryetari i kuvendit. Nëse nuk do ishte kryetari i kuvendit i përshtatshëm do kalonte te kryetari i gjykatës së sistemit. Një kryetari për të shfrytzuar politikisht? Mendoj që vetëm do rendonte krizën, nuk do ishte zgjidhje. Por mendoj se presidenti Meta ka dashur më shumë të jap mesazh, ose ka dashur që t'u flas palëve që do thotë, siç po unë jam i gatshëm dhe ju duhet të sakrifikoni diçka, për ndryshe Shqipëria do ketë pasoja. Kreu i PBD-s Vangel Dule ka artikuluar ditë të fundit një kërkesë ndaj presidentit që të shpërndaj parlamentin, sepse nuk plotësohet referenca kushtetuese për 140 deputet. Mendoj se aty e ka gabim. Ka dy çështje për këtë çështje, një çështje e cila thotë, a është i legjitim parlamenti sot? Formalisht jo. Politikisht mund të flasim sa të duash. Zëvendësimi i antarëve është një proces krejt normal. Mund të kishte ardhur si pasojë dorëheqjes thjesht një individ nuk do. Akti aktualisht është një vendim politik i një force politike, por kjo nuk është bën procesin e legjitimimit. Pavarësisht problemeve që mund të kemi në procedurën se si u zëvendësuan, është një çështje tjetër. Por që të zëvendësosh deputetët nga lista është mos e legjitime. Dhe gjithë janë legjitim në kuptimin pavarësisht cilësisë. Kjo është një përgjegjësi më shumë për vetë kryetarët e partive, të cilët kanë lejuar që në zgjedhje ne të përfaqësohemi me lista të tilla. Por çësia e parë është që e quajnë jo legjitim nëse nuk bëhen zgjedhje të përgjithshme. Unë mendoj se kjo çësia nuk është e drejtë, por ama çdo zgjedhës ka të drejtë të përfaqësohet në kuvend. Çka do të thotë, nëse ndodh, siç ndodhi në Kuks, kanë përshtypjen, që u dogj gjithë lista, se s'bën, duhet kemi se s'bën zgjedhje të pjesshme për plotësimin e mandateve që ngelen vakant nga mekanizmi aktual. Pra mekanizmi aktual ka parapar një situatë e cila e rekomandon, por në kushtet kur ky mekanizëm nuk e realizon zëvendësimin, se s'bën minimalisht duhet kemi zgjedhje të pjesshme. Por që ne të kemi një parlament me 130 veta apo me 120 dhe të mos bëjmë qoftë edhe zgjedhje të pjesshme, për mua kjo është antikushtetuese. Po presidenti ka kompetencat për ta shpërndarë? Nuk mendoj se shpërndarja e presidentit në përgjithësi është një dekreti i presidentit për të shpërndarë kuvendin, është më shumë një tagër, themi formal se sa e thelbësor. Kjo sepse të cënosh mandatin, se marrim një rast kur presidenti i teket mes mandatit thotë mendoj unë duhet të shpërndaj kuvendin. A do pranohej kjo gjë? Sigurisht që kjo nuk do pranohej, sepse tek e fundit është ligjvendësi, është përfaqësuesi i sovranit. Që kanë marrë votën e popullit. Pikërisht. Dhe qoftë edhe një çmenduri e momentit, themi, apo një vendimare, qoftë edhe në gjykimin e presidentit i arsituar, nuk mund të legjitimohet një gjë të tillë. Pra, shpërndarja është më shumë një akt i cili është një akt formal i nevojshëm për të certifikuar, është në kuadër të balancës,
por kompetencat e presidentit nuk mund të jenë aq të mëdha sa ti kuptojmë ne, sa të zhbënte apo të kufizonte mandatin e kuvendit. Për shpërndarje për këtë shkaqe nuk mund të jetë, por nëse presidenti pra nëse nga sistemi nuk ka zgjedhje të pjesshme, se presidenti mund të bëjë gjë tjetër, mund të shpallë zgjedhje të pjesshme për zonat ku ata mungojnë. Pra, sigurisht që presidenti është çelësi i cili shënon fillimin dhe mbarimin e mandateve, por edhe është dekreti i cili as nuk mund të kemi zgjedhje, por edhe nëse e hedh një dekret tjetër se s'bën, zgjedhjet nuk mund të bëhen nëse del një dekret i ri. Ky është një moment dhe është paraparë si një mekanizëm ekuilibrues midis pushteteve, por kurse si presidenti nuk mund të marrë tagrin të mbyll mandatin një kuvendi jashtë një logjike kushtetuese dhe mendoj se në rastin konkret nuk ka logjik kjo pjesë, por zgjedhja janë zgjedhjet e pjesshme. Në syrin tuaj si ekspert i kësaj fushë, si e shihni zgjidhjen për momentin? Bëhet një shpjegim detajuar të gjithë pyetjeve, unë falenderoj, po opinioni juaj si e shihni? Zgjidhja është kjo. Ne kemi disa palë, nuk po them vetëm dy, se mendoj se janë më shumë se dy. Këto palë duhet kuptojnë që Shqipëria është në një moment shumë kritik. Pavarësisht pretendimeve të palëve, jemi pranë një rasti ku kemi një ndarje të madhe edhe në publik, nuk ka rëndësi janë 30-40 apo 50-50, por është një ndarje e madhe sociale, e cila ka bërë që ekuilibrat të zakonshëm ligjor dhe kushtetues nuk do bënin punë. Është një lloj sikur ne të pretendonim që situatën në vitin 97 ta zgjidhim me kushtetut. Si mendoni ju? Mund ta zgjidhim? Nuk e zgjidhim dot. Pra duhet një vullnet i cili te kalon oreksin momental të partive. Unë mendoj që kjo krizë tani, që është krizë e rëndë, ndër më të rënda që kemi kaluar, edhe nga pikpamja e kushteve kushtetuese, mund të ishte edhe një shans i madh për të bërë edhe një hap të madh për të kaluar gjithë të krizat e trashëguara dhe për të bërë një model të ri. Pra mund të shikohet edhe si një mundësi, përveç se një krizë është edhe një mundësi e artë, që nëse liderat politik do ngrihen në nivelin e duhur, ne të bëjmë një zgjidhje të madhe e cila do ishte zgjidhje për shumë zgjidhje të tjera që ne presim të bëhen vijim. Dhe unë mendoj se zgjidhja është vetëm në duart e liderave kryesor të partive politike, të cilët nëse do bëjnë një zgjidhje do kenë mirënjohjen e këtij vendi, por jam i sigurt që do ndëshkohen nga ky vend, pavarësisht se si apo kur, po do ndëshkohen sigurt për një qasje jo normale dhe krejt abuzive ndaj interesave të vendit. Është interesi i vendit që kjo situatë zgjidhet dhe mendoj që ndoshta mund të jenë edhe subjektet reformës në drejtësi, pikërisht edhe këto sjellje që do jenë në këtë situatë, sepse praktikisht veprimet e papërgjegjshme në këtë situatë mund të prodhojnë kriza me pasoja tepër të rënda, të cilat unë nuk do doja të kalonin pa ndëshkim. Jordan Dhaci, unë të falenderoj për përgjigjet që datë në studion e Ditarit. Faleminderit edhe ju për ftesën. Nuk ka vonuar shumë përgjigja e Lulzim Bashës për letrën e 3 të kryeministrit. Kreu i Partisë Demokratike nga Mati e refuzoi sërish Edi Ramën, ndërsa kërkoi pjesëmarrje masive për 25 majin. Lulzim Basha përcolli nga Borrelli refuzimin e radhës për dialog të kërkuar nga kryeministri nëpërmjet letrave. Jo pushtet tavolin, jo pushtet me krimin, por askur më nuk do të pranojmë të japim në tavolinën e krimit Edi Ramës fatin e bashkëqytetarëve tanë, jo kur më! Hap pas nuk ka dhe kushti pa negociueshëm mbetet po ai para protestave. Largimi i Edi Ramës nuk negociohet! Ndërsa deputetët gjerman të CDU-t, CSU-s dhe presidenti Meta artikulojnë hapur mundësinë e shtyries së datës së zgjedhjeve, për Lulzim Bashën, e sigurt është nuk do të jetë 30 qershori. Për të shpëtuar drejtësisë, do t'i vënë thikën e fundit demokracisë shqiptare me 30 qershor, askush nuk mund pranojë një tjetër krim. Nuk do të vija i lloj 30 qershori, shqiptarët janë ngritur, shqiptarët janë bashkuar, ne nuk do të lejojmë. OSBE Diri nisi misionin e vëzhgimit për zgjedhjet vendore të 30 qershorit 2019 në Shqipëri. Drejtuesja Audrey Glover tha se nuk kishte monitoruar më parë zgjedhje pa opozitën, por sipas saj, misioni nuk ka qëllim ndërhyrje në situatën politike. Glover paralajmëroi se vëzhguesit do të mbajnë syt hapur nëse tentohet blihen vota. Audrey Glover kthehet për herë të tretë në Tiranë për të monitoruar zgjedhjet, por këtë herë pranon se Shqipëria është territori pa njohur edhe për atë.
Nuk kam vëzhguar kur një proces zgjedhor ku opozita nuk ka marrë pjesë, por edhe nëse do t'ishte kështu, ne do raportonin çdo gjë ashtu siç do ta shihnim. Do të vlerësonim zgjedhjet duke i krahasuar edhe me standardet e tjera ndërkombëtare. Në konferencën prezantuese të misionit të OSBE-ODIR, ambasadorja insistoi disa herë në rolin vëzhgues dhe jo ndërhyrës të monitoruesve, ndaj dhe nuk ishte një përgjigje direkte nëse duhen shtyrë zgjedhjet. Nuk është puna jonë që të ndërhyjmë në këtë mënyrë duke bërë sugjerime të tilla. Ne jemi këtu për të vëzhguar zgjedhjet në mënyrë të paanshme. Kjo do të ishte ndërhyrje për procesin. Misioni që drejton nuk ka ardhur me ndonjë agjendë të paracaktuar, siguroi Audrey Glover. Opozitën e qetësoi se zgjedhjet e vitit 1996, që u kritikuan fort nga vëzhguesit e drejtuar prej saj, i përkisnin të shkuarës. Nga 1996 ka kaluar një kohë e gjatë. Kam frikë se nuk e mbaj mend situatën e atij viti. Unë them le të vëzhgojmë këto zgjedhje dhe të mos shqetësohemi shumë për zgjedhjet e mëparshme. OSBE-ODIR do të ketë 18 vëzhgues afatgjatë dhe 250 afatshkurtër për të monitoruar 30 qershorin. Vëzhguesit tanë do të mbajnë syt hapur për të parë nëse ka përpjekje për shitblerje të votës apo intimidim të votuesve. Një tjetër kandidat i bindjes demokratike u tërhoq nga gara për bashkit. Ai është Ylber Gjeta, kandidat për Bashkinë e Kamzës, i cili ishte përballë Rakip Sulit socialistëve. Gjeta ka dërguar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dorëheqjen e parevokueshme duke argumentuar atë me arsye shëndetësore. Pas Lezhës, Çorovodës dhe Kavajës, ky është rasti i katërt që kandidatët e bindjes demokratike tërhiqen nga garimi për zgjedhjet e 30 qershorit. Në prag të protestës së opozitës pas ditën e së shtunës, ambasada amerikane shpërndau një mesazh për qytetarët e saj. Një demonstrim i madh pritet zhvillohet pranë zyrës kryeministrit më 25 maj 2019, duke filluar nga ora 19, thot ky njoftim. Grupi synon të protestojë kundër qeverisë shqiptare dhe mund të lëvizë në vende të ndryshme në Tiranë. Kozgjatja e demonstratës së pritshme është e panjohur, thuhet në njoftimin e ambasadës. Gjithashtu në këtë mesazh risillet në kujtesë dhe mënyra e organizimit të protestave të shkuara të opozitës. Demonstrimet e kohëve të fundit kanë përfshirë dhunën, forcat e sigurisë kanë përdorur ujë dhe gaz lotësielës për të shpërndarë turmat. Shmangni të gjitha pikat e grumbullimit dhe vendet ku demonstratat janë të pashmangshme ose në vazhdimsi, thuhet në mesazhin e ambasadës amerikane. Shefja e operacionit ndërkombëtar të monitorimit Genovefa Ruiz Calavera i ka quajtur të papranueshme sulmet ndaj reformës në drejtësi dhe procesit vettingut, duke pohuar se ato vijnë nga njerëz që kanë frikë drejtësinë e re. Vettingu po ecën në rrugën e duhur, thot ajo në një editorial me rastin e një vjetorit këtij procesi, ndërsa shpjegon vakumin e krijuar në krye të gjyqësorit. Ka kaluar më shumë se një vit nga nisja e vettingut në sistemin e drejtësisë dhe shefja e operacionit ndërkombëtar që monitoron këtë proces bën bilancin. Përballë kritikave që nuk kanë kursyer as veto në mend, Genovefa Ruiz Calavera mbron punën e bërë deri tani. Vettingu është një proces kompleks dhe çdo dosje e veçantë që përfshin me mira faqe është ndryshme nga tjetra. Ka nuanca dhe aspekte të tri shtyllave të vlerësimit që mund të çojnë në konkluzione të ndryshme për shkaqe që duken të ngjashme. Vëzhguesit ndërkombëtar të operacionit ndërkombëtar të monitorimit i kanë monitoruar vendimet e institucioneve të vettingut në të gjitha nivelet. Gjatë 6 muajve të fundit, ONM ka marrë përafërsisht 250 denoncime nga individ, ndërmarrje private, OJQ dhe institucione publike. Kjo gatishmëri për të kontribuar tregon se qytetarët besojnë se vettingu po shkon në drejtimin e duhur për t'u përgjigjur aspiratave legjitime publike. Pak ditë më parë, presidenti Meta përdori mungesën e gjykatës kushtetuese si argument për ta quajtur indirekt të dështuar reformën e drejtësi. Për këtë vakuum në krye të gjyqësorit flet edhe Calavera në editorialin që mban firmën e saj, ndonse qasja është komplet tjetër. Mungesa e kuorumit në gjykatën kushtetuese ka qenë sigurisht një çmim shumë i lartë për t'u paguar për tranzicionin. Nuk duhet të habitemi që procesi i rivlerësimit ka pasur implikime dhe pasoja në gjyqësor në të gjitha nivelet. Megjithatë, procesi i zëvendësimit të gjyqtarëve është në vazhdim dhe ky tranzicion do të përfundojë së shpejti. Shefi e ONM si quan të papranueshme sulme ndaj vettingut dhe reformës, ndërsa flet për njerëz që i friksohen asaj. Duke pasur parasysh interesin e lartë publik, është e rëndësishme të sigurohet monitorimi nga afër i procesit dhe të kontribuohet në mënyrë konstruktive në progresin e tij. Megjithatë, kjo nuk justifikon sulmin ndaj procesit në kushte të padrejta dhe të papranueshme,
duke përfshirë edhe rastet kur i drejtohet personalisht antarëve individual të institucioneve të vettingut. Disa njerëz mund të kenë frikë nga reforma gjyqësore dhe të jenë të gatshëm ta pengojnë atë, por kjo nuk mund të lejohet. Institucionet e reja të reformës do t'jenë shpejt funksionale, garanton Kalavera, ndërsa thekson se muajt e ardhshëm do t'jenë vendimtar. 31.000 çështje mbeten peng i mungesës së gjyqtarëve në gjykatën e lartë. Kolegjet e gjykatës së lartë mund të shqyrtojnë çështjet me 3 gjyqtarë në dhomë këshillimi dhe me 5 gjyqtarë kur çështja kalon për gjykim. Sot në këtë gjykatë nuk kryhet asnjë proces, ndërsa qytetarët mbeten në pritje të vendimeve. Në kulmin e reformës për drejtësi, gjykata e lartë ka pushuar së funksionuari. Në këtë gjykatë ka vetëm 2 antarë të trupit gjykues. Kryetari i saj Xhezair Zaganjori dhe një nga antarët Ardian Dvorani. 31.000 dosje presin të marrin një zgjidhje juridike dhe ligjore. Por fati i tyre mbetet në dorën e 2 antarëve të gjykatës së lartë, deri në përzgjedhjen e antarëve të tjerë të gjykatës nga Këshilli i Lartë Gjyqësor me dekret të Presidentit të Republikës. Pas gjykatës kushtetuese, gjykata e lartë u detyrua të mbyll dyert për qytetarët në konflikt me ligjin. Drejtësia në këtë godinë ka mbetur së punuari edhe në tiktakun e kohës. Shkaku bë vettingu, ose i njohur ndryshe si gjyqi pasuror i gjyqtarëve, në sallat e gjykatës së lartë nuk zhvillohen më procese gjyqësore. Drejtësia, që është e vërteta në veprim, është takuar gjithashtu. Dosjet me objekt konfliktet ligjore ndaj qytetarëve dhe ato që lidhen me pronën nuk marrin dot një përgjigje përfundimtare. Verdikti për to ka stopuar. Unë ndërpres se këtu janë dokumentat e djalit Smunçi, nuk fol. Është 21 vjeç, nuk fol, nuk hec, nuk e di çon shleku. Për një kohë të papërcaktuar, këto dosje do të mbahen peng në gjykatën e lartë. Nga sot kjo gjykatë nuk mund të marrë vendime duke i lënë dosjet vetëm me vendimin e formës së prerë të apelit. Qytetarët do të presin sërish në dyert e gjykatës supreme për të marrë drejtësi. Se kur, nuk dihet. Shteti i di të punë, ku dëgjum? Ti të drejtën të ku ta kërkosh? Ku ta kërkoj të drejtën? S'kam ku e kërkoj. Unë vi një herë vite pyes tu. Sa vjet ke që bën këtë gjë? Nga 2014 e këtej. Dosjet të mbartura që prej vitit 2018 numërohen mbi 28.000, mbi 3.000 janë ato të ardhura që prej janarit të këtij viti. 468 janë marrë në dhomat e këshillimit dhe vetëm 12 prej tyre janë gjykuar në seancë. E kam në lidhje të drejtë për drejtë Anduhen Allabanin për të biseduar më tej për këtë ngërç dhe krizë në sistemin e drejtësisë. Anduhena, mirëmbrëma, reforma në drejtësi krahas politikës është kthyer në një mollë sherrri edhe tek vetë njerëzit e drejtësisë. Çfarë thon ata për situatën? Në fakt, kolapsi që ka ndodhur tashmë në sistemin drejtësisë duke prekur disa nga gjykatat më të larta, siç është gjykata kushtetuese, gjykata e lartë dhe pritet që edhe ajo e apelit të kalojë në një filtr vettingu dhe ku pjesa më e madhe e gjyqtarëve arrin pritet që të largohen si pasojë e mos justifikimit të pasurive të vëna në vite, por edhe në shkeljet e hapura që janë kapur nga denoncimet e bëra nga qytetarët nga ONM në lidhje me trajtimin e dosjeve dhe çështjeve konkrete. Në fakt, është një çështje e cila ne në shumicën e rasteve i drejtohemi ekspertëve, i drejtohemi atyre që janë marrë prej vitesh dhe kanë qenë pjesë e sistemit të drejtësisë për vite me radhë edhe të cilët kanë një lloj eksperience për të kuptuar më pas se çfarë po ndodh me reformën, a është ajo e nevojshme, a është ajo një spastrim që i bëhet sistemit, apo është një luftë politike për të marrë pushtetin e drejtësisë në dorë. Ka opinione të ndryshme, sigurisht, ka juristë dhe njohës të mirë të ligjit, konstitucionalistë, të cilët flasin për një betejë ligjore të politikës për të marrë dhe për të shtë në dorë sistemin e drejtësisë duke shmangur
pasur kështu hapjen e dosjeve konkrete në lidhje me zyrtarët e lartë të kapur në korrupsion, çështje të cilat janë folur në media, po kurse si nuk janë provuar, për sa kohë prokuroria i ka ende në hetim dhe dosjet janë ende të mbajtura në zyrat dhe në zyrat e prokurorëve. Gjithsesi është një çështje për cilën ne me zë dhe me figurë kemi arritur të marrim nga përfaqësues të sistemit, ish përfaqësues të sistemit, të cilët e konsiderojnë këtë si një reformë të dështuar, por ka dhe opinione të kundërta. Ndiqni Arben Braçën, i cili është një ekspert i fushës, dhe pastaj kthehemi sërish bashkë. Reforma në drejtësi është një luftë e hapur politike për të kapur sistemin e drejtësisë. Arben Braçë, një prej drejtuesve të Institutit për Drejtësi dhe Zhvillim, deklaron se metodologjia që u përdor për hartimin e reformës ishte sui generis. Aktori ndërkombëtar nuk arriti të kuptoj strategjinë e hollë të luajtur nga politika dhe që një reformë që u la në dorë të politikës. Luftë për të kapur sistemin e drejtësisë. Këtë e shpjegojnë shumë fakte, largimi ose mos largimi disa persona që kanë dorë fatet e shtetit. Dhe kemi arritur në një pikë ku nuk kemi bërë gjë tjetër vetëm se kemi asgjësuar vetëm nëpërmjet asgjësimit gjykatës kushtetuese dhe gjykatës të lartë. Braçë thotë se me reformën në drejtësi politika synoi të bënte revolucion, duke asgjësuar armikun dhe kundërshtarin politik. Palët e interesit qëllimisht u lanë jashtë hartimit të reformës, duke sjellë këtë rezultat, pasojat e së cilës bien mbi qytetarin dhe sistemin. Pra, një vetting që ka të bëjë me asgjësimin e kundërshtarit dhe trajtimin e kundërshtarit si armik që duhet asgjësuar. 31.000 çështje ligjore që presin të zgjidhen në gjykatën e lartë, mbeten peng i dy gjyqtarëve që presin të dalin në vetting, ndërsa gjykata kushtetuese ka pushuar së funksionuari. Dikush që ka probleme me drejtësinë tash nuk mund ta gjejë dot kurrë të drejtën e tij. Pra do të svarritet sepse s'ka organ që ta monitoroj dhe pikërisht ata persona që japin të drejtën janë në nxitime sipër. Pra, është lënë në ndërgjegjen e tyre të varfër, e cila tash nuk kontrollohet. Dhe s'ka nevojë të them se çfarë bëhet me një pushtet që nuk ka organizma kontrolli. Skënder Gjinushi zgjidhet në krye të Akademisë së Shkencave, i vetëm në garë ai mori mbështetjen e shumicës së akademikëve. Pas sulmeve të vazhdueshme për kandidimin e tij, Gjinushi tha se ministër dhe akademik më bëri matematika dhe jo politika. Tashma i pret dekretimin nga presidenti Meta dhe duket i sigurt se edhe këtë hallk do ta kalojë. Skënder Gjinushi zgjidhet kryetari i Akademisë së Shkencave. Pas një surprizë dhe i vetëm në garë ai ka marrë mbështetjen e 35 akademikëve, 6 vota kundër dhe asnjë abstenim. Ndryshe nga zgjedhjet politike, votimet në akademi u zhvilluan të qeta dhe përfunduan brenda një ore. Pas rezultatit, Skënder Gjinushi foli si akademik ku merita dhe arritjet e deritanishme ja dedikoi matematikës dhe jo politikës. Me qënë se ka në një rezervë se unë vi nga politika, e vërtet është ndryshe, unë dhe ministër dhe akademik jam bërë prej matematikës, jo prej politikës. Dhe rrjedhimisht rikthehem atje ku kam qenë dhe qëllimi është nuk është politizimi i akademisë, por është akademizimi i politikës. Në zgjedhjet për kryesinë e Akademisë së Shkencave kishin të drejtë vote 44 akademik. Shumica ishin prezent në sallë, ndërsa 11 mes tyre dhe Ismail Kadare e dërguan fletën e votimit me post. Ndërsa akademiku Artan Fuga nuk mori pjesë në zgjedhje, madje cilësoi të premte të zezë për Akademinë e Shkencave. Ndërsa Fuga i kërkon presidentit të Republikës të mos e dekretojë kryetarin e zgjedhur, Skënder Gjinushi duket i qetë edhe para këtij procesi. Zoti Meta i njeh shumë mirë institucionet, plus që dhe marrëdhëniet personale nuk janë tilla që nuk e dim se ku i takon vendi njëri dhe tjetri. Kryesia në Akademinë e Shkencave zgjidhet pas një viti e gjysmë mungesë. Në krah të Skënder Gjinushit do të jetë Vasil Toli në postin e nënkryetarit, duke ndruar vendin me Salvatore Bushatin, që ky i fundit është zgjedhur sekretar. Kryeministra britanike Theresa May njoftoi se më 7 qershor do të largohet nga drejtimi i qeverisë dhe Partisë Konservatore. Mes lotëve, ajo tha se ka bërë çështje mundur për të përmbyllur procesin e Brexit. Pasuesi i Mayt mund të zgjidhet javën e ardhshme. Theresa May dorëhiqet nga posti i kryeministrës së Mbretërisë së Bashkuar dhe drejtimi i partisë.
Vendimi vjen pas 3 viteve në drejtim të ekzekutivit dhe është nxitur nga presionet e shumta gjithmonë në rritje dhe nga kundërshtimi i ashpër i ujdisë së saj për Brexit. May do të largohet përfundimisht nga udhëheqja e qeverisë dhe Partisë Konservatore me 7 qershor. Kam bërë më të mirën time për Brexit. Negociova kushtet e largimit dhe marrëdhënien e re me fqinjen tonë më të afërt, të cilat mbrojmë vendet e punës, sigurinë tonë dhe vendin. Bëra gjithçka që munda për t'i bindur ligjvënësit të mbështesnin ujdin, por nuk ja dola. E provova 3 herë dhe dështova. Dukshëm është në interesin më të mirë të vendit që një kryeministër i ri të drejtojë këtë përpjekje. Njoftimi i May hapi zyrtarisht garën për ta zëvendësuar atë në drejtim të funksioneve që mbante. Lidershipi konservator do të nisë punën javën e ardhshme për të caktuar pasuesin e kryeministres. Zëvendësuesi i May do të shtyjë përpara divorcin me Bashkimin Evropian. Ndërheqja e May do të thellojë krizën për Brexit, ndërsa lideri i ri pritet të shtojë përçarjet dhe konfrontimet me Unionin. Gjithashtu ekziston rreziku që Britania të shkojë drejt zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Në fund të konferencës, duke përmendur privilegjin e veçantë që pati me drejtimin e qeverisë, May nuk i përmbajti lotët. Dorëheqja e kryeministres Theresa May u pasua nga reagimet shumta politikanët dhe qytetarët shprehen keqardhje për këtë vendim dhe ndihen akoma më të pasigurt për Brexitin. Lotët e kryeministres britanike Theresa May prekën jo vetëm qytetarët, por edhe politikanët e këtij vendi. Të shumta ishin mesazhet ngushëlluese për shefen e qeverisë, veçanërisht nga ata që kërkonin me ngulm tërheqjen e saj. Deklaratë shumë dinjitoze nga Theresa May. Faleminderit për shërbimin tënd stoik për vendin dhe Partinë Konservatore, shkrua në Twitter Boris Johnson, i cili kryeson listën e kandidatëve potencial për zëvendësimin e saj. Ndërsa lideri i opozitës laboriste Jeremy Corbyn thekson se vetëm tani May kuptoi atë që duhej të bënte prej muajsh. Sipas tij, lideri i ri i konservatorëve duhet të shpallë zgjedhje të parakohshme, ndërsa qytetarët dhanë këto mendime. Më vjen shumë keq për të, pasi pati një mandat shumë të vështirë. Për fat të keq, Boris Johnson mund të jetë kryeministri i ri. Ajo humbi betejën muaj përpara, thjesht po tregoi jo realiste, mbase ai kishte bindur veten për këtë. Margaret Thatcher ishte më e mirë. May nuk është si ajo. Mendoj se ajo është një ndër zonjat më të guximshme dhe më të mrekullueshme që do të njihni. Ajo ka kaluar shumë dhe tani ne do të kemi një lider tjetër, që nuk do të ndryshojë asgjë. Ne kemi akoma problemin Brexit për të zgjidhur. Edhe Komisioni Evropian reagoi për dorëheqjen e kryeministres britanike duke vlerësuar figurën dhe punën e Theresa May. Në një deklaratë, presidenti Jean-Claude Juncker theksoi se nuk është i gëzuar për lajmin e marrë dhe përshkruan shefen e qeverisë së Londrës si një grua kurajoze për të cilën kishte shumë respekt. Vlerësim të lartë për May shprehu edhe kryenegociatori i Bashkimit Evropian për Brexit, Michel Barnier. Ndër të tjera, Komisioni Evropian saktësoi se marrëveshja për Brexitin nuk do të ndryshojë pas zhvillimeve të fundit. Holandezët i thonë jo euroskeptikëve. Partia Laboriste e kandidatit kryesor të socialdemokratëve për drejtimin e Komisionit Evropian Frans Timmermans fitoi zgjedhjet në këtë shtet, ndërsa në Britani pritet humbje e thellë e konservatorëve. Partia Laboriste e Komisionerit Evropian Frans Timmermans arriti një fitore surprizë në zgjedhjet që u mbajtën në Holand për Parlamentin Evropian. Kështu të paktën rezulton në exit poll të ndryshme të publikuara nga mediat holandeze. Laboristët mundën lehtësisht një parti euroskeptike e cila ka kryesuar sondazhet. Kandidati kryesori i socialdemokratëve për të drejtuar Komisionin Evropian Timmermans drejtoi partinë e tij drejt suksesi duke siguruar mbi 18% të votave. Në shumë shtete kanë parë nevojën për një Europë ndryshe, që është më e përkushtuar në luftimin e krizës së klimës dhe ne si europian duhet të bëjmë më shumë së bashku në fushën sociale. Shpresoj shumë që socialdemokratët të triumfojnë në shumë vende të BE-s në mënyrë që të sjellim një Europë të re për ta. Sipas exit polleve, partia ekstremit të djathtë të Forumi për Demokracinë e Nacionalistit Thierry Baudet është forcë e tretë politike me 11% të votave.
Mendoj se do të shkojmë në Bruksel me një delegacion të fuqishëm, me mbështetjen e mbi 10% të elektoratit. Ne do të çojmë përpara planin ton për të ndërtuar një aleancë euroskeptike në BE. Përveç holandezëve ishin dhe britanikët që votuan të parët për rinovimin e Parlamentit Evropian. Sondazhet kanë parashikuar një fitore të gjerë të partisë Brexit të Nigel Farage dhe një humbje të thellë të konservatorëve të kryeministres Theresa May. Megjithatë ende nuk ka një rezultat zyrtar, ndërkohë zgjedhjet evropiane zgjasin nga 23 deri në 26 maj. Flasim për sportin tani, teksa përfaqësuesja Kuqezi ka nisur përgatitjet për sfidat eliminatore ndaj Islandës dhe Moldavisë. Dy futbollistët Migjen Basha dhe Kastriot Demarku kanë dhënë përshtypjet e para për trajnerin Edi Reja, ndërsa kanë qartësuar edhe të ardhmen e tyre me nisjen e merkatos verore. Kombëtarja shqiptare vijon grumbullimin në Durrës, me grupin paraprak të lojtarëve teksa nga java e ardhshme pritet që kontingenti të plotësohet. Në ndryshim nga trajneri Kristian Panucci, me sfushori Migjen Basha dhe mbrojtësi Kastriot Demarku, shprehen se punojnë më të lirshëm në drejtimin e teknikut të ri Edi Reja. Trajtarët e vërtet që në këtë moment, domethënë me trajnerin Reja po ndihem më të lirë. Nuk është që po e bëj fajtor Panuccin ose diçka tjetër, domethënë për momentin është domethënë një trajner i ri me një tjetër mentalitet që të lë më lirë. Tash po shoh shumë më liri, pak më nëse nuk jena të tona lo këtu, na shtap javës tjetër kam qenë më vështirë, po deri tash pozitiv, këtë pozitiv. Sa i përket merkatos verore, Basha hedh poshtë zërat për një transferim të mundshëm tek Partizani, që do të luajë në eliminatoret e Champions, ndërsa 27 vjeçari Demarku nuk e fsheh mundësinë për të luajtur në Serie A sezonin e ardhshëm. Ai lajm që doli është vetëm një rastësi, sepse kemi bërë vetëm një foto me këta çunat e Partizanit, kështu që pastaj u bë shumë e madhe dhe edhe doli në gazetë djeg që Basha është për Partizan, domethënë këtë moment nuk ka asgjë e vërtetë, sepse unë kam një vit kontratë. Kena bisedu me disa ekipe në Serie A me menaxherin tim, kontrata më kryet që tash në qeshor, kështu që ka shansa me shku në Serie A, po. Përfaqësuesja Kuqezi ka nisur përgatitjet në prag të dy ndeshjeve të radhës eliminatore, ato ndaj Islandës dhe Moldavisë. Ndeshja e 7 qershorit në Turqi është shansi i fundit për përfaqësuesin shpresa për të qëndruar brenda objektivave në këtë sezon. Alban Bushi, trajneri 21 vjeçarëve, nuk pranon justifikime as kur bëhet fjalë për mungesat e 5 titullarëve. Presioni për pikë dhe për rezultate ka nisur të ndjetë edhe të shpresat, nëse deri më tani trajnerët janë mbrojtur me moton për të përgatitur element të rinj për kombëtaren, Alban Bushi nuk e pranon një diskutim të tillë. Sipas teknikut Kuqezi, ndeshja e 7 qershorit në Turqi është tejet e rëndësishme për edicionin e përfaqësuesës së 21 vjeçarëve. Ne gjithmonë të çojmë sa më shumë lojtar lart, po dhe kryesori është që duhet marrim rezultat. Dhe unë jam një nga ata që kërkoj jo vetëm rezultat, por kërkojmë edhe kualifikimin nga herë, sepse dëshira është e madhe për të fituar dhe për të kualifikuar. Është një ndeshje e vështirë dhe shumë e rëndësishme për ne, sepse është ndeshja e tretë që kemi bërë dhe do të bëjmë dhe kemi vetëm një pikë. Nëse ne nuk marrim një rezultat pozitiv, atëre objektivat ose ato shpresat tona për të zënë një vend të parë ose vend dytë po themi, domethënë janë shumë të pakta. Mungesat për testin e radhës janë të shumta me 5 titullarë që nuk janë në dispozicion të skuadrës, duke detyruar Bushin që me zgjedhjet e tij të djegë etapat për disa lojtarë të perspektivës. Kemi shumë lojtarë të ri, kemi Datlindja 2001, kemi Bullarin, kemi Datlindja 2000 Ndreçën, kemi Kalën, kemi lojtarë shumë të rinj, domethënë nuk janë Datlindja 98, por janë më të vegjël sepse mungesat, domethënë dëmtimet na i kanë ndërlikuar situatën për të marrë këta lojtarë të ri. Gjithsesi këta janë lojtarë që janë të perspektivës, do të jenë përsëri me ujë të njëjshëm, mendoj nëse vazhdojmë me këtë ritëm, por nuk është se ishin planet tona për këtë ndeshje. Pas ndeshjes kualifikuese me Turqinë, shpresa do të luajnë edhe 2 miqësore në shtëpi ndaj Walesit në datat 9 dhe 11 qershor. Mësojmë tani nga Tanja Porja se si do të jetë moti për fundjavën. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2-sien, le të njihemi kushtet e motit që na sjell kjo fundjavë. Fundjava paraprakisht paraqitet pjesërisht e kthjellë dhe pjesërisht me shira. Megjithatë, do të kemi gjatë ditës së shtunë kthjellime dhe vranësira kalimtare kjo në të gjithë territorin shqiptar, ndërkohë dita e diel do të shtojë vranësirat në territor, duke sjellë edhe shirat e përkohshëm në pjesën më të madhe të vendit. Megjithatë, gjatë të dielës do të ketë dhe hapësira kohore ku moti do të jetë kryesisht i kthjellët.
Temperatura do të rritin gjatë ditës së shtunë, por më pak do të ndryshojnë gjatë ditës së diel, vlerat minimale dhe maksimale gjatë ditëve të fundjavës do të luhaten në territorin shqiptar nga 8 deri në 10 gradë në zonat malore gjatë orëve të mëngjesit deri në 25 apo 27 gradë Celsius, maksimum ky që pritet thuajse në të gjithë ulëtësirën perëndimore. Për sa i përket kontinentit, fundjava do të vijojë me shira në zonat lindore të Europës, po ashtu shira do të përfshin edhe mezeun qendror, por edhe kryesisht Ballkanin dhe pjesën më të madhe të Europës juglindore gjatë ditës së shtunë, në Ballkan kryesisht gjatë ditës së diel, duke bërë që të ketë her pas here në brigjet perëndimore të Ballkanit edhe stuhi me rrebeshje shiu. Temperaturat do të mbeten konstante gjatë ditës së shtunë në pjesën më të madhe të kontinentit evropian, do të ketë një rënje të lehtë në zonat veriore të Europës, rënja do të jetë më e ndjeshme gjatë ditës së diel, kjo sërish në gatishmërinë skandinave dhe pjesën më të madhe të Europës qendrore, më e lehtë do të jetë rënja kjo në zonat jugore dhe juglindore të Europës. Ky është informacioni për këtë fundjavë këtu në A2 CNN. Bashkë mirupafshim. Me përditësimet e motit ne kemi mbritur dhe në fund të ditarit të mbrëmjes. Ju gjithashtu mund të klikoni dhe a2cnn.com faqen tonë të internetit për zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natë.